Përshëndetje NTV, unë jam Ronela Hajati edhe jemi në backstage-in e xhirimeve të këngës Sonë, me dy pika, më të re, Syni Jem. Është një bashkëpunim mes meje dhe Young Zerkës, momentalisht jemi duke u rregulluar dhe duke u pispillosur. Ermirës po i del tym nga jeta duke plasur në vapë, duke më bërë flokët mua. Kemi që në orën 5 të mëngjesit që jemi pa gjumë. Realisht ka shumë mundësi që tani te kjo skena që do jem shtrirë të fle. Kënga është bashkëpunim, nuk e ka ditur asnjeri, është diçka që ishte tak fak. Videoja po realizohet nga Pro Video, stafi që unë kam realizuar 4 video të fundit. Ka goxha skena, ka goxha ngjyra, do të jetë më shumë një klip i thjeshtë se sa do të fokusohemi në një këngë. Mund të jetë një këngë që për masën është normale ta dëgjosh, por për ne është pak më ndryshe, duke qenë se për mua është diçka e re të këndoj si një vajzë pak më klasike dhe pak më e lumturuar dhe e mjegulluar nga lumturia, duke qenë se të gjithë këngët e tjera të miat janë në kërcënim për jetën. Gjithsesi, shpresoj që publiku t'i pëlqejë. Përshëndetje NTV, unë jam Young Zerka, këtu jemi te një nga skenat e realizimit të klipit tim të radhës. Kjo është një skenë që këtu do jemi me të bardha me të kuqe, nëse s'ka lidhje kjo, do ta them që kënga është realizuar nga Big Bang Production, cila ndodhet në Prishtinë, është Arbri, e përshëndes. Teksti dhe vija melodike është bërë nga unë dhe Ronela. Bashkëpunimi thjesht ka lindur në studio, ka ardhur kështu spontane. Dhe thamë se mos e bëjmë edhe ta nxjerrim për verë. Kënga quhet Syni Jem. Bashkë shifemi edicionin e ardhshëm të orës 20.00, ju puth, ju përqafoj, ju dashuroj. We are love, good music we are bring there, love a day, love a day, love a day, eh.